Problemi është që Skerdjani dhe Shpendi kur takohen me Boranin dhe me Velkon në Serbi, neve urremi me njëri tjetrin patologjikisht, pa pasur arsye për ta urryer. Dhe nuk mund të ketë dot kur një marrëveshje nëse urrëtia është baza, është emëruesi përbashkët. Nuk mund të presësh dot që të ketë produkt diçka kur ti e ke smundjen brenda. Po pra, po, kjo lloj çaste që po thua ti Shpendi, nuk është e mundur ta bëj kur ti këtë. Për shkak se unë thash në gjatë dialogut që po bëja me Azrenin, Kurti nuk është politikan që mendon për brezat e ardhshme, është nga ta politikan që mendon për zgjedhjet e ardhshme. Dhe atëherë, këtu s'kemi debat, s'kemi debat. Duke pas parasysh që ai mendon si të dalë mirë në sondazhe, nuk është i vetmi në këtë lloj. Jo, jo. Në këtë lloj. Është një ndër. Sigurisht. Duke pas parasysh që Kurti mendon si të dalë mirë në sondazhe, se si Dejona Mihali ja çon atë pasqyrimin e medjave dhe të opinionit publik se çfarë mendojnë ata për veprimet caktuara, sigurisht që nuk mundet që të dalë nga kornizat që i vendos vetes, si një njeri që sërish po të shkojë në zgjedhjet e ardhshme mund të dalë forcë e parë. Pra, Kurti mendon për muajin shkurt të vitit 2025, nuk mendon për muajin shkurt të vitit 2040. Për raportet se si duhet të kenë popujt me njëri tjetrin, se si do duhet që ekonomia ndërvepron dhe ekonomia krijo e zhbën vet urrëtitjen patologjike ekonomia. E zhbën vet brezat, ndryshimet e qasjeve, e zhbën vet urrëtitjen patologjike. Pra, Kurti nuk është politikani. A ke lexuar një faqe nga historia zyrtare e Serbisë bla? Se un kam parë librin e historisë. Libri i historisë tyre në Serbi është shovinizëm, o zotëri. Është hajde vrasim, hajde lidhim me gjak. Tani një fëmijë që rritet në atë lloj fryme. Si mund konceptoj dot që ekonomia po ai po bëri ekonominë me ato lloj tezash që është rritur, por duhet të kemi parasysh edhe kë ka përballë. Kë? Qoft Vučić, qoft ata që janë opozitë, që janë radikal sa Vučić, kanë të brumosur se ashtu si Kurti që mendojnë për zgjedhjet e ardhshme, ashtu dhe Vučić mendon për zgjedhjet e ardhshme. Ti e di që Vučić ka ky çasje nuk i shërben. Ti e di që ky zotëria i vetvendosjes në 2003-në, 2004-në, ka pasur Dobrova, Dobrovjeqe, një lëvizje me emrin Kan, mos ta prek një multietnicizmin, ky vetëvendose, ky forte i madhë, Albini. Po presi, ja që unë i di se kam ca njerës në Kosovë që i marrë vesh të olloj punë, shka, kupten, nuk, dhe thënë, është populist ose tre. Dje thoshte mos ma prek. Sa po e thash që është populist? Jo populist, populist e ti dhe unë, që flasim për popullin. A i është mashtrus patologjik, vla. Po, domethënë nuk mund të thuash dot Dobrova, Dobrovjeqe, mos ma prek multietnicizmin. Shiko çfarë. Dhe sot bën si piloti i Skënderbeu, ai ka shumë të këqija, po duhet të jemi korrekt. Nuk është ai vetëm problemi. Problemi është edhe pala tjetër. Mendon në të njëjtën mendësi si Kurti. Vučić ka të njëjtën qasje. Vučić thotë, shkojmë në zgjedhjet e ardhshme dhe mam duhet të jemi fitues. E ka fjalën për Vučićin. Nuk është vërtet. Pa pas fare dëshirën që atë historinë e zezë që ata kanë krijuar në Serbi, që i brumosin brezat qysh në vegjëli me një urrëtitje ndaj shqiptarëve, ata s'kan as dëshirën më të vogël për ta ndryshuar. Po, Azren. A bën një koment atë unë? Po, një koment, pastaj kam një pyetje të fundit për ty se patjetër. Nuk është e vërtet që pala tjetër është si Kurti. Kurti është unik në atë keqen e vet që përfaqëson. E kishte për Vučićin, Azren. Jo, jo. Dëgjoni. Ah, për Vučićin, okej. Okay. Mendova se opozita. Jo, jo, e kishte për Vučićin. Azren, se u ke kuptove. Azren, një pyetje të fundit, po. Po. Do doja, domethën në kuadër të asaj që po diskutojmë, si e lexoni qendrimin zyrtar të NATO-s në 75 vjetorin e saj për sa i përket strategjisë së NATO-s në raport me Rusinë, Kinën, Ballkanin, nëse do, si e lexoni domethën këtë le të themi këtë rezolutë re? Dëgjoni, unë për mua pa të si Azren, nuk e di pas të deja që menon, po për mua si Azren, NATO është qartë në ato objektivat e veta, edhe është pra shumë e përgjegjshme edhe shumë me mendimin tim edhe shumë e shqetësuar nëse është termi adekuat që përdori, por gjendja aktuale që po ndodh në botën në gjeopolitik, prandaj Ballkani mund të zonë fakt që Ballkani është zonë e rëndësishme e NATO-s, edhe ata me atë retorikë me ato që kanë na treguan që ne këtu
kemi investime, kështu që Ballkani ka me qenë dhe vazhdon do të me qenë paktën kështu projekti me qenë zonë e influencës europiane, asnjëherë nuk ka me pas sukses Rusia, po këto çështje ato deklarime sa ka me pas NATO unitet edhe fuqi me i mbrojt edhe me i mbajt. Kjo është frika jeme, sepse unë shoh një perspektivë të zymt edhe në këto unionet ndërkombëtare perëndimore. Sot ka mosmarrëveshje të theksume edhe mes tyre aleatëve perëndimorë. Sidomos konflikti i Ukrainës i ka qarë shumë, i ka ndarë në dy pjesë, edhe sot nëse e shikoni gjonë e Macronit në Evropë, i e shlen një narracion